Horoskopi ditor, data 11 maj 2024, ju njohim me parashikimin astrologjik të yjeve. Abononi në kanalin tonë në YouTube duke ndikur të parët zhvillimet astrologjike apo dhe kuriozitetet të tjera. Shenja e parë zodiakale. Dashi, zëri juaj nuk po dëgjohet dhe kjo po ju frustron. Nuk ka rëndësi se sa ankoheni, kërcënoni apo mikloni disa njerëz të cilët vazhdojnë në rrugën e tyre. Vazhdoni me planet tuaja dhe pranoni pasojat. Nëse keni mundësi për arsimimin e mëtejshëm, atëherë duhet ta bëni. Do të jetë një angazhim afatgjatë por i këndshëm. Demi, një investim financiar ose emocional nuk po ju shpërblehet. Është koha të shkurtoni shpenzimet. Investojeni resurse tek dikush që ka instinkte të mira, pranë të cilit mund të ngjiteni shumë lart. Mund të jetë nevojshme të punoni në prapaskend ndërsa një sipërmarrës do ju promovojë biznesin. Binjakët, njerëzit janë lodhur nga sjelljet tuaja. Në vend që të insistoni së këmbgulurit për të bërë gjërat sipas mënyrës suaj, bëni mbrapa, jeponi të tjerëve një shans për të reflektuar në zgjedhjet që bëjnë. Ky do të jetë një shans i mirë dhe për grupin. Ky do të jetë gjithashtu një trampolin për të ecur më shumë përpara. Gafordhja. Keni si qëllim të shkoni larg, por në momentin që nuk keni mundësi ta bëni, nuk duhet të riskoni. Megjithatë, mund të bëni disa gjëra që bëjnë rjedhën e jetës të përditshme më të këndshme. Kjo përfshin praktika spirituale, shëtitje dhe diçka që vendos nevojat tuaja bazë. Luani, keni një projekt të madh ndër mend, por duhet ta lini në pritje. Nuk keni burime të mjaftueshme për ta bërë këtë punë si duhet dhe karakteri juaj fani dhe i sinqer shpeshherë e shpëton grupin nga shkrirja. Virgjëresha, është e rëndësishme të keni prishmëri reale për karrierën tuaj, nëse jeni në industri të vdekur që nuk po prodhon, është koha të lëvizni. Edhe pse perspektivat e fillimit ju shqetësojnë, nuk duhet të bini prej ankthit. Peshorja, nuk është koha më e mirë për të nisur diçka të re, ka shumë gjëra që kërkojnë vëmendjen tuaj. Paguani faturat, përgjigjuni korrespondencës dhe telefonit me miqt. Është mirë dhe gjithmonë njohësh se të nisësh një aventurë të re. Akrepi, marrja e një risku financiar ose emocional do të jetë një thikë me dy presa. Jeni në një terren jo shumë të stabilizuar dhe të qëndrueshëm. Në vend që të adopsoni dhe më shumë fondacionin apo kompani ku bëni pjesë, mos riskoni. Shigjetari, vetmia ju nxit që të dini jashtë vetes, por ndonjëherë paguan familja për pasojat. Nëse të afërmit do të kenë ndërhyrje në jetën e tyre private, krijoni kufi të shëndetshëm. Kjo do të jetë diçka më e mirë dhe më e përgjeshme. Britsjapi, nuk dini ai është fuqishëm sa zakonisht, e keni të vështirë të flini sepse mendja juaj nuk është i qetë. Megjithatë, një rutinë relaksuese si gjumi do të jetë rëndësishme. Largojeni laptopin ose pajisjet e tjera elektronike të cilat mund ndikojnë në shëndetin tuaj. Ujori, jeni plot me ide kreative, kreativiteti do të jetë një element i cili do t'ju shoqërojë në çdo hap që do të hidhni profesionalisht por dhe në rrugë të tjera të drejtimeve të jetës. Të punosh për paguar faturat është ajo që ju mban larg aktiviteteve tuaja të preferuara dhe megjithatë do të gjeni mënyra për të takuar persona të rëndësishëm. Peshit, trishtimi për familjen tuaj do të ndikojë në mënyrën se si ju dukeni dhe mindoni gjërat për të tjerat, dhe fakti që dikush ka probleme në shtëpi nuk do të thotë që jeta juaj ka marrë fund. Ju mund të përmirësoni situatën, por duhet të jetë me shumë punë dhe këmbgulje për të arritur atë që ju dëshironi.